Ditën e sotme është rrethuar nga policia bashkiake selia e partisë së drejtuar nga Sali Shehu. Kreu i FRD Shehu ka këmbëngulur që nuk do liroj zyrën pasi sipas tij takon kësaj partie. Koalicioni me Partinë Demokratike duket se ka lënë shije të hidhur te kryetari i Bashkisë Tiranë Rion Veliaj, i cili ka rrethuar selinë e partisë së drejtuar nga Sali Shehu me policinë bashkiake. Gjatë paraditës pati tension kur policia bashkiake nuk lejoi të hynin brenda në këto ambiente. Ndërkohë që krah Sali Shehu të antarëve të FRD-s janë gjendur presidenti Ilir Meta, Partia Demokratike dhe LSI. Mlionit ju them që falenderoj shumë zotin Vasili për solidaritetin, për përkrahjen. Në dibër kemi një fjalë të urtë. Dardha e ka bishtin mbrapa. Po kjo funksionon për ata që e kuptojnë. Këto zyra janë të FRD se nuk ka burrë nënë mbi tokë që mund t'i marrë, ti tjetërsoj. Në mënyrë të palishme. As vagabonde pushtetit, as njerëzit që fshihen pas tyre, as njerëz mbi tokë. Në fund fundit, ne jemi këtu për t'u thënë shqiptarve që jemi së bashku për një gjë më të mirë. As në kohën e Enver Hoxhës s'ka ndodhur që të nxjerrësh partitë nga zyrat e ditën e zgjedhjeve. Tashim lejoni që duke falendëruar zotin Vasili, të përshëndes ai edhe t'ju thotë dy fjalë. Selisë së frymës së re demokratike që ndodhet në ish selinë e vjetër të Partisë Demokratike, i është ndërprerë edhe energjia elektrike.